Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Arber Hajdari, I ftuar në një emision, ka folur në lidhje me dinamikat e edicionit të dytë më të famshëm në Shqipëri. Ai ka treguar se me Luizin është takuar disa herë, ndërsa moderatorja nuk ka ngurruar ta ngacmojë se për çfarë biseduan në prapaskenë. Me Luizin jam takuar disa herë, edhe të festa, edhe më pas. Me Luizin kanë qenë thjesht muhabetet e zakonshme. Sigurisht edhe Luizi, si banorët të tjerë më përpara, ka kuptuar që brenda këtij programi nuk ka asgjë personale, thjesht për veprime të ndryshme kemi ndarë mendime të ndryshme. Kjo është e bukur atij programi, që pavarësisht se ndajmë mendime të ndryshme, jetojmë në harmoni, ka treguar Arber Hajdari.